Shkarkojmë listat e votuesve për secilën prej degëve të Partisë Demokratike, të cilat, si që kam thënë, në total janë 75.067 emra. Do përpiqemi që në 5 degë që kanë nga dy komisione, të mund të bëjmë një ndarje afërsisht të barabartë të numrit të antarëve që kanë. Kemi përgatitë zarfat për secilin prej komisioneve, do me thonë, janë 76 zarfa, në të cilat do të fusim listat e votimit në 76 komisioneve të votimit. Do t'i mbyllim, do t'i vullosim dhe do t'i firmosim secili kryetari dhe sekretari komisionit detyrimisht dhe secili prej kolegëve antar dhe përfaqësues kandidat të këtij komisioni firmën mbi këto zarfe tek pjesa që mbyllet. Këto zarfa do të shkojnë bashkë me gjithë materialet e tjera zgjedhore, do shpërndahen nesër dhe do të hapen në prani të komisionit në momentin që fillon procesi i votimit. Pra do të hapen në orën 8 të ditës së diel. Kryetarët e komisioneve e kanë marrë këtë porosi të prerë që zarfat nuk mund të hapen nga askush. Zarfat do hapen vetëm pranit komisionit dhe të përdoren në tavolinën e komisionit për procesin e votimit. Shpresoj që të mos ndodhë, por me që ka pas pyetje edhe shqetësime në herë dhe të medjave, edhe të kolegëve antarë, nëse do në rezultoj që një zarf i fletëve të votimit është i dëmtuar, i prishur, i hapur, do të pezullojmë në degën përkatëse procesin, desa i pajisim bashkarisht me setin tjetër të listës votuesve. Nuk besoj të ndodhë, besoj të ketë kaq njerëz delikuent që të mund ta bëjnë një veprim të tillë brenda komisioneve, por do të thonë, do fillojmë të procedojmë, jeni të lutur që të mund të qëndrojmë gjatë gjithë kohës, edhe për efekt të vullosjes dhe firmosjes të secilit prej zarfave që të dalin. Nuk jam gjetë të them se sa kohë han printimi i do më thonë shkarkimi dhe printimi i setit të listave të një dege, ose të një komisioni, por janë 76 tila, sikur dhe nga 5 minuta kohët në hajtë. Do të thotë që është një kohë relativisht e gjatë.